Me poezin dy vite pa ty, vjen me dina arlati. Malkuar që ofsht atore, malkuar që ofsht ajo dit kur në lene vetëmi, ajo dit që dik aty të mori, erdi një dit e malkuar kur në le vetëm, kujtimet nuk do të zbejen as njerë për ty, fytyra jote e dashur dhe embe nuk do të harrohet kur, do të kujtoj ma të sës gjatë jeta, ti do jeshe gjallë a gjim në zemën dhe shpirtin e shdo kujt, ashtu se qyshe se më gjerë dhe humanë, e të fortën bën faktit t'je kon njëri i madh, me vejpra si kur luft, prioritet ka qene drejta, zorë pa ty se zama sigure, e ngurë për rem, aq, ti jeton me neve dhe pse nuk po merë frym, e vloju ti vogen, shpesh dhe se kjo për mërzi për më rukë se dalë këdejtit, a mu këna një arë në rritet, kur më thoi vloju smetit, u shumë drita e lumëturis, i humë për pëzgjeshja gruas, i hupi vullneti, krejt vlasnia mundrat për cilën më shumë mërzi, po dujnë me të posofër, nuk po dujnë me mbojtësi, shumë vështira që pa ty, në vetën djenë tjetima, shumë rëndë dita, kur more nëjmë se ti këndru jetë, mu dukë si ondër, mu dukë si e pa vërtit, dy vjetë jenë botë sëtë, erdha ty me të vizitu, bëna njetë varën me ta pastru, u luda për ty që sotë me të ndimu, jetoj me një shprejt që një ditë ke mu taku, zemrat kujtë janë thellë jam të ndje, pushoj që e dilet për të këdhe.